الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Tëndëruar vëllezër dhe motra, një herë në kohën e Musait alayhiselam kishte ndodhur një thatësi gjatë një kohë shumë të gjatë, gjatë 40 viteve me radhë nuk kishte rënë shi. Dhe populli ishin shku te Musai alayhiselam për të ndërmjetësuar që ai të lutej Allahut që të binte shi. Deri sa kishin fillu njerëzit të vdesnin prej thatësis, bime të thashin, kafshët të ngërdhen dhe kështu me radhë. Pasi që u tubuan tek Musai alayhiselam, Musai alayhiselam ju lutë Zotit, ashtu që shedim të gjithë, Musai alayhiselam ka folur me Zotin direkt, pa përkthyes dhe pa ndërmjetësues. Musai alayhiselam ju lutë Zotit, dhe Zoti i tregoi Musait alayhiselam duke i thënë që në mesin e popullit është një njeri, i cili i ka bërë me katë Zotit 40 vite radhaze. Pa ndërprej, nuk e ka lënë këtë me katë. Atër Musai alayhiselam del për mi ju të regu poplet, që me të vërtet në mesin ton, është një njeri i cili ka bo Zotit me katë për 40 vite me radhë. Dhe për deri sa Musai alayhiselam ishte duke ju të regu poplet, atëherë fillën me rashi, subhanallah. Kur fillën me rashi, gjithë po çuditen bashkë me ta, edhe Musai alayhiselam. Atëherë Musai alayhiselam ju drejtohet Zotit dhe e pyet, o Allah, ti më tha që e kemi një mëkatar, një gjunahçor që ka bo gjunah 40 vite me radhë, që ka u bo tash, pse po bjen shi? Zoti i tregon Musait a.s. dhe i thët, për deri sa te ishe duke ju tregu, a i mëkatari pëndohet, i bjen pishman, pëndohet, dhe momentin e pëndimit zbret shio. Subhanallah, për deri sa është pëndu, ka fillu me ra shio. Atër Musai alayhiselam i thëtë Zotit, o Zot, apo më tregon se kush është ai që ta di, që u pendu tash edhe filloj me rashiju, kush është ai person? Zotit i tha Musai alayhiselam. Tha o Musa, për 40 vite me radhë, më ka bo më katë, edhe e kom mbulu, edhe se kom bo të ditur për njerëzit, qysh me e zbulu tash kura eshtë pendu? Qysh me e zbulu tash kura eshtë pendu? Të nderuar vëllezër dhe motra, në këtë pjesë të shkurtër të tregimit, cilën me tona njëftën pejgamberi, alayhi salatu vesselam, shumë shkurtimisht vetëm dy dobi të shkurtra do t'i themi. E para, ajo që njeriu bëhet shkaktar për fatkeqësi me mëkatet e tij, përderisa njeriu largohet prej rrugës të Zotit, mundet me pas edhe fatkeqësi të ndryshme. Andaj të jemi sa ma shumë të nështruar ndaj Zotit që të ikzoj ma shumë begatit e ti. Ndërso dobija e dytë të ndëruar vlezër besimtar, është aje që Zotit është shumë i mëshershëm me ne. A që i mëshershëm është Allahu Gjellëshanhu, sa që ne nuk mundemi me imaginu. Andaj, mëshira e Zotit e ka duru këtë përsen që ti mi katoj 20 vite radhaze dhe mos ta zbulej. Mirë po, t'ja japa ti mundësin që pas 20 viteve të pendohet dhe të kthehet tek Zoti. Andaj kur nuk është vonë që të kthehemi te Allahu, me këtë nuk po themi që hajde të bëjmë mëkat 40 vite ose më shumë. Jo, po themi eja që të pendohemi më një herë, sepse mbi ne do të zbresin të mirat e Zotit, Zoti na rof pe tyne. Wassalamu alaikum.